Leda, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirësejgjeta. Mirë se erdhe në Euronews Albania. Çfarë na pret këtë javë? Në fakt, javë është futur me kushtet e qëndrueshme atmosferike, pra vjojnë ato ditët me diell, sekondërisht e fundjava tjetër, parashikohet që moti të jetë i kthjellët, parashikohet që vranësira të jetë e pranishme, nuk pritet kemi rreshje të paktën deri ditën e premte. Moti i kthjellët do të jetë prezent në të gjithë shtrirën perëndimore, ndërkohë në zonat malore do të kemi her pas here vranësira më të shpeshta dhe kryesisht në orët e pasdites. Dita e premte dhe fundjava do të sjellë tërësisht ndryshim të kushteve atmosferike, duke risjellë sërish rreshjen në territor. Në fakt, do thuja që ditën e premte të shtunë në kryesisht presim edhe rreshje dëbore në zonat malore. Megjithse temperaturat e larta që përjetuam në fundjavën e shkuar, kjo javë do jetë pak më freskët, megjithse do jetë disi më freskëta, duke shënuar -3, -4 gradë në zonat malore, ndërkohë e gjithë shtrirja perëndimore pritet që të luhatet në vlerat megjithse do të jenë 5-6 gradë deri në 10 gradë brekdeti, ndërkohë maksimalja sot pritet të shkojë 17 gradë kryesisht në zonat jug perëndimore, Vlora dhe Saranda pritet që të shënojë këtë vlerë. Si do të jetë koha në Kosovë dhe Maqedoninë e Veriut? Në fakt, në kushtet e qëndrushme është i gjithë vendi rajonit edhe territori Kosovës parashikohet jetë në kushtet e qëndrushme të motit. Motit do tjetë i kthjellët, por në territorin e Kosovës motit do tjetë i ftohtë. Qarkullimi masave ajrore janë kryesisht veri lindore që tashmë në Kosovë që në mëngjesin e sotëm është ndjera i ftohtit. Temperaturat kanë zbritur në vlera negative pothuajse në gjithë territorin e Kosovës dhe maksimalet shkojnë jo më shumë se 13 apo në zonat veçanta dhe 14 gradë. Pra shikohet që territori Kosovës të jetë me mot të kthjellët dhe të ftohtë deri ditën e premte, premtja dhe fundjava do të risjellë rënje të ndjeshme të temperaturave dhe rreshje në pjesën më të madhe të Kosovës dhe kryesisht do të jenë në rreshje dëbore. Faleminderit shumë Lajda që ishe me ne sot, ditë të mbar. Faleminderit.